Si gjithë Shqipëria dhe Durrësi sot është në protestë për të shprehur kësaj qeverie që orët e saj kanë mbaruar, sepse kjo qeveri merret me njerëz të pafajshëm të cilët protestojnë për rritjen e taksave, njerëz që punojnë dhe jetojnë për bukën e gojës, pasi ka heqë dhe asistencën sociale, dhe ndërkohë oligarkët i favorizon, po kështu dhe kryesetarët dhe qeveritarët e korruptuar i mbrojnë me fanatizëm. Kështu që kjo qeveri ka mbaruar orët e saj dhe duhet hiqë një orë më parë. Gratë e Durrësit kanë 1001 arsye për të protestuar. E para, unë jam dursake, po sot dhe prej ditësh jam kuksiane. Për ato bi nanash atjen kukës, që u arrestun dhe u futun burg dhe u dënun, më dhem shpirti, sepse ndërkohë që droga, njerëzit e inkriminum të politikës, me dhjetra emra duke fillu këtë Tahiri, që është në mbrojtjen e Edi Ramës, janë të lirë dhe livadisin, bitë e nanave që ndoshta dhe nuk patën mundësin të jenë protest, dje ju vun pranga do futun burg. Atëherë mendoj dhe nuk mund të diskutoj askush që ky pushtet është pushtet i krimit, është oligarkia më e keqe dhe pushteti më i keq që ne kemi pas mundësin të kemi që në ditën e parë që ka pas pushtet ky vend.